Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se erdhët në edicionin më të ri të emisionit Ora e Pasdites. E gjatë ditës së sotme do ta kem një musafir shumë nderuar, unë e du shumë për veti, por besoj që se cili prej jush e do shumë. E do ato, po i dën edhe nxënësit e ti. Është fjala për Toni Kukën, ku kemi atje. Faleminderit Toni që je pjesë e Orës së Pasdites, edhe që ke gjetë ku me ardhë. Faleminderit për ftesën. Themi te Toni për një minutë, po ikim pak në kuzhinë, edhe të shohim çka na ka gatu. Toni, a je unt? Unë jo, kom kry drekën. E ke kry drekën. Okej. Sot kemi ëmbëlsirë. Ëmbëlsirë pak dezert. Se jam ju mundu pak me rregullu vin. Pasi po kërkoj në shumë prej nxënësve, ata ëmbëlsirat mi kanë dalu, vish kanë njerëm sheft. Ama nuk jep qere që ki 49 vjetë. A, që ta shpote nevoj me përmende, ato numrin. Ama femën si e, se në... Që ta shtina të ty? Jitë, që a kemi sot? Sot e kemi një ambëlsin me brum të fletëzuar. Brumi kam u prej në kocka edhe kam me u pjek me pak sheqer të zi. Pasi që të pjekët brumi kam me u kriju një fel prej krem djathit fresh president, sheqerit pluhur, edhe kremit që na ndryshe i thojmë edhe shlag, kremit të qumshtet. Pas taj sheqeri edhe gjall pa kam e kriju një fare qeli, kemi mishtu feq, kam e qenë diçka një vej për arte. Vej për arte, edhe ti me vej pra e njëse. Po, nuk po më i kusqysh me i. Ida njëherë zdeshti mu qeli, jallën e parë, tash... Tash artiste. Tash artiste, edhe Ida artiste. Po kështu edhe Toni kemi artist, Sisli Gjafën e kemi artist, Idën e kemi artiste, edhe Zëtri Beqinusti që është në kamera, ati është artist. Hani, këthe jem pas taj në kuzhin, a? Në kuzhin. Ti ta fundit me fekë, u kryo ava fikut. U kryo ava fikut. Po ikum me... I po ikum. Po ikim me faktet rreth fikut. Kur konsumoni më pak kalium dhe më shumë natrium, a shqetson ekuilibrin e natrium-kaliumit në trupin tuaj, duke i hapur rrugën hipertensionit. Fiku ndihmon në rivendosjen e këtij ekuilibri, pasi ato janë të pasura me kalium. Një metodë efikase për të marrë me astmën bronikale është të konsumoni një përzirje të farave të pluhurit të koprës, mjaltit dhe fikut. Ju gjithashtu mund të konsumoni lëng fiku për të marrë lehtësim nga astma. Fiku hidraton mukozën, kollën dhe sekretin, duke lehtësuar kështu simptomat të astmës. Ato gjithashtu përmbajnë komponime fitokimike që luftojnë radikalët e lira, të cilat përndryshe shkaktojnë astmën. E, u rikëthim në studio, ashtu si që përmenda, e kemi Tonin, Tonin mirë se erdhe në Orën e Pasdites. Mirë se u gjej. E, kemi Lumin, shkrimtarin, po kësa erë se ka marë librin. E, kemi edhe Adien e cila e përcjedh fushën e kulturës. Tonin, këto javë të mujë të fështirë për gjithë një zhgënim për besej Olimpiada u shty, po të njëtën ku që ka ku mujë të në me pa që kemi prej sportistave kosovarë, kemi qenë ashta më aktiv. Po, mujtë fështirë për arsysh se 4 vjetë kemë punu për një projekt, për një cak trenerat e mirë. Normalisht, në basë përfundimit një olimpiadës, me njerë filloj një rrugëtim drejtë olimpiadës tjetër, do më dhënë pas 4 vitesh, na pas një suksesit të malë që kemi pasë në Rio, me njerë kemë fillu mu përgadit për këtë olimpiadë dhe për mduke që kemi shku, së tash kjo fjalla pikë është bo shumë e njoftë unë përshkakt pandemis. Na kemi shku 4 vite punojmë për me emri qatë piku në formës, edhe që aty është mjeshtria e trenerit. Dhe më dhënë nëse arrijet piku, arrijet rezultati, arrijet sukses, që atër kemë punu mirë. Nëse jo, diçka gjatë këti rukëtimi ka qalu, kjo normalisht që është handicap për mu si trener, e tash nëse i këtheja masoj se qysh kemë funksionu gjatë pandemis, po mendoj që mirë kemë funksionu, 3 muaj ditë kanë qenë t'izolum, që kjo ekipi olimpik me sparing partnerat e vetë, jo bashkëfort me dëshirë, me 2-3 garus këm pas pak
një farë luftë të vogël, vinë zvinë, jo ne kemi shpinë ofër, jo mundë më, na zdalim kërko, për normalisht në fillim e dini që ka qenë pak panik, jo vesh në Kosovë, për krejt botë, edhe unë normalisht s'kom pranu, do më dhonë ose marë, ose vjen, ose zvjen, ose sushtron. Normalisht mirë kem kalu, një përvojë re, një eksperiencë, deri tash që se kemi përjetu kur, për mu si trener ka qenë emisarë, si do mërë për generatat e reja, se kom pas shumë kohë mi u kushtu atënve. Për që to për tëmë, ti me një farë mënyre këtë 3 ditë, je bu non e bob i një 10-15 vetave. 15 kemi qenë. 15 vetave. A i shtirë mu kujdes me qelë një qerë dhe? Pa i, pasha zote një qaq letë, se ka pas aty, adin, e ki vrejt tash këto lojmet gjatë pandemisë, negative që kanë ardhë, kanë qenë dhuna në familje. Tash na kemi jetu 15 vetë në familje, ty ka pas ka pak edhe të lashën me zveti, se panvarsisht që ata janë shokë, shoqe, një javë, dy javë në pregaditje, edhe këthej në shpipo, me të qëndru 3 muaj, adin, jo më duft me i menagju shumë situata, në shda që si kom prit që kanë mendovë. Po mirë, ja kem arrit që limit me vetë faktin që kanë qëndru, edhe s'kemi ndërprerje, dhe më dhënë kontinuitet kem të punës, edhe po besoj që olimpiadat mbahet vitin tjetër, ndoshta ajo puna 4 vjeqare, diqysh me u, tash na po mere me meremetime, me thonë, për me arrit pikun, ndoshta... Me shpakët. Po. Normalisht, deri që tash, dhe më dhënë kur kemi shku në Turqi, në Erzurum, me i bo ato përgaditit në lartësim bidetare, me krejt ekipin edhe me Majlinën kom shku javën e kalume në Slovenisë, aja s'ka pas mundësi. Unë e tash prej këtë në përgaditjeve në lartësim bidetare, një farforme e kom njës rukëtimin drejt Tokios edhe njëherë, për një vjetë, po tash e kom detalizum fix deri në ditën kur fillojnë garat, tash prap jo marë në teren të emin, po këta 6 mujë janë një farë lakore e qudeqme e punës, pa nëjë cak, se s'kemi dit në ato javë të para, në s'kemi dit, mos është kjo virus që kjo planet ka daldale i karë fundi. Kështu që jemi përbalë me gjithë shka dhe jem ku jem. E, kush është ma i gjaldi aty? Kush është aji që ka qef me fullë mas shumë ti? Kush është aji që natën nuk e merë gjumi mas shumë ti edhe vjene për dyrë kërset i bën zhurmë aty? Po kësi që i bojnë zhurmë, s'kem qatë shumë, problemin matë madhe kem me një që s'bojnë zhurmë, po bojnë shërë. E, unë problemet matë më dhaja, po, i kom në Akilin, edhe a i më ka thonë shumë qartë, ta shumë artu që një 2-3 javë, po gjojnë shumë në folë me të zë i delë problemë. Harë pashë. Dhe në më rëzë të gjopë asë Akilin më artu. Të kështë pasë edhe i smetin të e... Ndështë a gruja era e që të sënë po. Po, era. Edhe më ka thonë, më sëmë lemu, me ndajnë shpesë, unë nuk më i pa dalë. Po. Dë më thonë, nëse izolohëm, jëmë këtu zdalë, se unë ju thashë, në basi që i kalu në ta 3 muja, adin qërë, tash ka dalë dalë, po këthejeni në përshpia, po mësë me dalë, se virusi është aktiv. Tha une, kur më shonë në shpe, unë nuk më i pa dalë. Nëse do me mbajt, këtu mbajmë. Kështu që me Akilin i kem, më thonë, problemet lezeshme, jo të këqia, është i ri, tash mirë që jo martu, është dusa dhe simpatik mu po. Po, po, facere. Edhe asoj gruzet i kom thonë qëre, në Kosovë ruje, se ki mundësivish, kur del nga ora jashtë, se mundo me kontrolu se është shumë lërgë, sa jo e ka grunë pak gjeloze, edhe faktikisht e bon vete nervës, se nëse Akili shkon në Tokio, 10.000 km prej këtujt, kontrolës mund është mi qitë. Që vishë duesh mi besu. Jo, ose mi izolu, krej. Ose mi izolu. Gjatë qësoj kohë, e ki analizu kundështarët e nxënësave të, e ja u ki gjitha të pika që ki pas vakt bënd, edhe njëtën kohë ki punu në ato pika, edhe ata qëfar forme e në, ata qëshen? E tash qëfar forme e në ata, për neve gjithmonë... Apo qelen ata? Po, pas syrjën garat. Po. Se rajnë, edhe na skalzujmë drejtë, edhe ata kundështarët, edhe trenerat, ti i thretë në telefonë, të në të thojë që po ushtrojmë, që iso qashtu heqë, të në thojë një pandeminja, jo, na s'kem pas mundësi me ushtru, e unë e kom informacione tjera, që ata ushtrojnë edhe që kanë pas kontinuitet,
nuk e di çfarë intensiteti, po asë kontinuitet kanë pas. Kështu që për me ditë formën e kundërshtarëve, duhet veç gara, po shpresoj që i muajin tjetër ndodh ndoj garë, e na kem punu ballë. Një prej stërvitjeve që e kom adhuru gjatë pandemisë është që i kom shti para një stërvitjes, për shembull nëse kem stërvitje në ora 3 ose 5 në bas dite, pas përfundimit stërvitjes mëngjesit, ju kom thonë gjatë ditës, kini me bo video analizë të kundërshtarëve që i kini të pa përshtatshëm, mënyrë që kur të vjen në stërvitje me martë përgaditu me letra të shkrume, të listume me probleme që ka që shtek edhe mandejna bashkë me punu në praktik ato që ka e kini po në teori. Kem punu bol, po unë thëmë kështu, kure ushtrojmë një pozicion, një kapje, një levizje, një teknik që e bën kundërshtarë që do në mëmbrojt ose me shku kundërshon, nëse fillon tash me ushtru, frytet i merë diku në bas 8 deri në 12 muaj, tash po të flasë kështu pak si ekspert. Po. Që ato që filloj me ushtru për dikon një specifike, nuk të vjen me njëherë. Nëse të vjen gara për 2 muaj dit, e provan shtec. Do më dhonë e ka tajmingu në vetë, nëse punohet me metodologi të mirë, edhe me përkushtim, atëherë vjen diku në bas 8 muaj, dhe në 12 muaj të këta talentat, të dikush bas 2 vjetë, 3 e të dikush kur. Po, të dikush 12 vjetë. Po, ka të dikush që dishkas... Set. Nuk ec, nuk ka e të nga të bëjnë është edhe me genetike dhe me... Dishka anën e majtë e bënë njëra, anën e djatë së mundë është me bo, që është... Që normalje për... Po kampionin që kemi Majlindë. Majlinda mirë është. Majlinda prej viti 2015, për fatë kesë ka pas ka gja... Të lashe me lëndime dhe lëndimin matë rëndë dhe ka pas bashkë para lojra olimpike, po Majlinda i shtrëngon dhëmë të dhecë për para. Është e veçantë në gjithdo aspekt, jo veç pëse i ka fitu gjitha medalet e hartat mundshme për vendin tonë, po me të vërtet në personalitete si Majlinda në është fështirë me gjithë, edhe këto gjeneratat e reja, sidomos vajzat, unë gjithmonë ju thëmë që kjo e kini Majlinda në model, sa duhet me punu, sa duhet me qenë njeri përkushtum, edhe disa për e tënëve kanë një përgjegje që musë më pëlqenë as pak, thonë, e i, po kjo o Majlinda, i farforme që do më dhonë nuk nasë mujë mu bo si kjo. Nasë mujë mu bo. E musë po më pëlqenë që ajo qasje, kështu që Majlinda ne kemë model në gjitha aspekt, po besoj që në basë lojrave olimpike vjen në ndimon, më asiston, bëhet trener, sepse kem një gjenerat, kem numër të madhë të garuzve. Pra, po shka në Majlinda dhe drejt pensionimet? Paj, pensionim në kuptim të karierës sportive, po, në pas në dëgju mund është edhe në basë rios, po ajo është shpirtin luftarake dhe dëshira e saj ka qenë që me garu edhe një olimpiat, për fatë kesë kujtë ashtë cikli olimpik në vend 4 u bu 5 vjetë. Po mirë, është unë përbesoj që në qofë që Majlinda para lojra olimpike ka me qenë me shëndet të mirë, pa lëndime, qasat për medalje në shumë të mdha, e për tartën e ka një kundërshtare që është, që ka humë vitin e kalumë kampionat botëror, që është fenomen në gjudo, që ka qenë Majlinda 5 vjetë, ajo është qëtash, do më dhëmë diçka që e ka shpik Japonia, është veç 20 vjeqare, edhe në këto medjat e mëdha ndërkombëtare që përbojnë analiza, një ndër 5 ngjarjet për çka ja vlen me shku në lojra olimpike është meçi Majlinda edhe ABU-ta, do më dhënë, është një ndër ato ngjarjet që po e pret krejt bota, jo vetëm në sportin tonë, po në krejt sportit. Së që tash një sfid e madhe për neve, jo e pa rritshme, e thashtë edhe majrë, nëse Majlinda ka me qenë në shëndet mirë, ta shojmë. E përmendin që kishe preferu me qenë asistentja juj. Ne dim që ka shumë sportist që janë shumë të mirë, po kur vjen puna me qenë trajner nuk performojnë mirë. Qka për Majlindën, të ka dhonë indikacionin që mundet me transmitu dijen, shkatsit, e veta, edhe të tjetër kush, dijen këtë. Po, mu bo trajner i mirë, nuk mjafton vesh njohja teknikës, Majlinda është e vetëdijshme, se e din me qka përbalë në onë, se unë e qaj halë me Majlindën shumë për këto garuse tjera, për grupë moshat e reja, edhe është e vetëdijshme që
puna e trenerit, sidomos në Kosovë, se dika tjetër i ka se cili punën e vetë është psikologu, është treneri për përgatitje fizike, do më thonë gjitha ato katrorë që bojnë një garus komplet, i përmbushin njerës e profesioneve profilizum. Po, e në rast temin, unë e më ka desh me lujtë shumë role, s'dija mundet maj linda me lujtë qatë role. S'ka njerë dush mu boj rept, ajo është vojzë, të na halos funksionojnë ashtu që shduhet, për shemblë raportet në zonës trener, ka njerë dush, përshë unë e përsa ta jëmë në formë, se në qëfë që Akili më kundërshtonë, unë e di mu bo ka pak edhe i rept, edhe i po për shtachëm, po, tash për shemblë, ajo maj linda është 52 kg, ajo e fort të bëllë, po mira me bo, mu bo treneri një garusi që i ka e 100 kg i mi bërti, do këtë pak e po në atër. Po, ko, maj linda është material që besoj me ko bo treneri mirë, vesh që i maj lindës du të mja gjithë në zonës, që jënë të përkushtumë dhe që e ndëgjojnë 100%, mënyrë që me e meritu kohën e saj, e jo me hup kohën diken, ndoshta që e ka gjudo nëse të arritur ati ka vishë sa më thonë hajtë, e ashtu në sport kulminant, është që më shtirë me arritë. To ne përdu me të vetë, familia jo të atë mëngën, atë mëngën shpisë, se me qenë 3 ditë izolun me njerës tjerë, edhe kjo lidhja, Viber, Skype, ka njëherë do këtë shumë e thotë, edhe mas këti izolimit ka një shkume për qafë qatë shumë që e ki deshë, do me thonë e ki shtrengu dhe ki thonë bravëm, po më vje mirë që e arë që kjo moment. Unë përdu më të epë një informatë, unë kom qeni karantinu me garus në shpetene. Oke, kështu që... Në dy shpia ofër, kështu që kom qeni ofër familjes, po tash po të ndërlidhna me mungesën, pandemija mu më ka ndimu shumë qëtë aspekt. Për herë të parë, ndështam bas 15 vjetë, kom qenë me fëmijë non-stop. Të më dhënë tash më stëmë me grunë, se atin me ndojnë që e du grunë shumë. Po me të vërtet, gjithë familjat mungonë, sepse qatë shumë kem pasu ultime, qatë shumë përgjëtësi, qatë shumë ngarkesë, qatë shumë ngarkesë psikike, sidomos para lojrave olimpike 2016, qatë sa 2 ditri në shtëpi, 20 dit, 10 dit, 15 dit kemi qëndru jashtë. E këto 3 muaj në qatë drejtemu në kom qenë në regull, dhe më dhonë pak ma mirë se kur kemi gara aktivitete, edhe jo mundu me kompenzu qatë munges, sidomos me fëmijët e vegjel, djalin e kom 10 vjeqë, edhe kom shku pëthuj se gjdo dit në 3 muaj dit, kemi lujtë bashkë futbol, edhe a ju shtronë gjudo, do më dojnë gjdo dit kemi bo diçka bashkë, shtu që ma shumë e kom njoftë për këta 3 muaj, ato dhe krejtë fëmi tjerë, se sa gjatë krejtë jetës tëre. A ki zhjetë vetën me naj talent, diçka se këm po njerës, këm po me talent, cilët nuk i ka nëzirë talentin në pikturë, në diçka tjetër, në sporte, qëka për dijon e tjetër, në vizatim, lojra, në sha, në gjithë qka. Të ja e gjithë e diçka vetën. A tërë diçka, o frimzove diçka me bu? Në qëto mujtë futbol kom lujtë. Do me thonë, që ma heret... Talent i futbolit. Për ndryshe, une përgëzaj shqimtarën, unë një më ledzus i pasionum. E, që te, ljëmë vete, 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 vete që ka ledzun që për të pëlqen. E kumë bleqë që tash një liber për Kosovën, është dokumentar, është një shkrimtar i Kosovës, edhe që tash të regoj emrin e këti të hujit, se më ka dalë pak prej mendjes, po është një liber i bazum në periudhe 1912, do më dhënë kur ka shku për Andoria Osmane, deri në fillim të luftës dytë botërore, edhe aty përshkruhen... Ajo është marrë shumë me dokumentar, me dokumente të ambasadave të huja që kanë funksionu tash Kosovë, pithojmë, po ka jep informacione për masakra që në bënë ndaj shqiptarve në trojet shqiptare, jo veç në Kosovë, po edhe në Malxhi edhe në Maqedoni. Që e kom ledzu, kështu më dhonë, pa frymë, e kom ble para se me shku në Sloveni, në aeroport,
në atë kondin ku janë disa libra të ekspozum, edhe e kom lexu për 4-5 ditë. Është kogja voluminoz, kështu që me leximin e du, edhe për të epë një informacion shumë interesant, këtë në zonë se mi kom shti me lexu. Akilin, ja kom marë telefonin, vjeta par vjetë, edhe për herë të parë njëtë e ka lexu një liber të Jakov Xhoxhës, nëse zgaboj Lumi i Vdekur ose diçka çashtu, veç hera par që ka nis një liber dhe ka përfundu. Se s'ka pas qysh mës me përfundu, se s'kan pas telefona, edhe i këmë thonë që ku e ki librin, kur të mërzit është që ja nis me fol vetë me veti, se s'ki me qka, merë ledzo edhe eshe sa mirë është që të cosh. Që e kom një lojt pasion. Sa letërsie, po më doke që ka historia e ma shumë e fokusuma. Jo, romana ledzoj shumë. Po kohën e fundit pak ka historia, kështu që po më duket ja kom njësë me shku ka Plesnia. Se zakonisht njerëst, kur fillojnë me ledzu shumë histori, atëre veç... Rekën për të kalu. Po, që ashtë që e rëdone një e që ashtë. A po? Po. Une, na generata tona, kemi vujt për me njoft historinë e popullit shqiptar, që shduhet, për arsuj se në kohën kërën e kom qenë zonës në shkollë fillore, historinë që e kemi mësu për popullin shqiptar ka qenë shumë e mangët. Dhe më thonë... Fundi 70-a, fillimi 80-a. Po, une kur kom qenë fillore, ka qenë ende Jugoslavia me ato idet e bashkim vllaznimit, edhe kështu që shumë pak e kemi njohë, kështu që tash kom fillu ma shumë me lexu libra, jo veç historik, po qështu, edhe sendet, dhe më thonë dokumentume, sa aty në atë libër ishtë shumë interesant, sa nëse së dje e ki ledzu, e shohë cili shkrimtar është, Kosova është emri, edhe mënyrën që shkanë komuniku ambasadat me shtetet e mdha, si të mësë ambasada e Anglisë, se mdu këtë Anglezë është aji. Ne, mësë ka qenë Old Malcolm-e? Shumë nga dalë prej me më. Ose Shmiti ose Malcolm-e? Se diku shtot po folë pa lije. Jo, nuk pe di unë e saktisht. Jo, Malcolm-e ka qenë. Ka mundësi, me një shkrimtar shqiptar, bashkë kanë bo. Në Malcolm-e du të me qenë. E shohet të regaj. Muzika? Muzik? Pa kini qaldis në e natë? Po këto kote fundit, me të thonë drejt pak, për ndryshe para luftës këmë qenë unë adhurusi, ma dhe muzikës. Po, a? Po, po. Edhe... Unë... Na tregoj pa pa kamerave që Ma se po du me ngu... Shkelzenin... Shkelzenin... Po unë po të tregoj drejt ku kom dëgju muzikë mas shumë ti në vitë për kom qenë 20 vjeqar. Dhe më dhonë 1999 deri sa s'ka përfundu lufta, shumë kom qenë aktiv. Ajo, mo shalë viteve të 1920, më thonë. Ditë ma të mira, me muzikë po flasë, i kom kalu në lëqenë. Që kërë krejtë na shqiptarët e... E pejes. E pejes, ta shumë së tëmë të krejtë Kosovë. Ja, të peja ma së shumë të. Po, normalisht kom shku shumë një lokale atje ka qenë Bonita, edhe gjatë verës unë kur kom shku në Ulqenë, na kemi qëndru me shusni ka 2-3 mujë. Edhe me shku në muzikë, në aty në Bonitë ka qenë diçka e zakonshme, gjdo natë, do më thonë, deri në 12 njëtë natës, na kemi qëndru në për kafe bara, diçka që shtu, edhe në 12 e gjysh një kemi shku atje pak kur bëhet që të lovik, për me ranë sy pak. Edhe atje gjithmonë ka knu, Dani, do më thonë, edhe Nusretit, cilin e adhuraj shumë, Nusret Muqicin, e kësha pas që e me përshëndet, se shumë rallë e shotash, e atër e kumë po gjdo natë, e Dani është këngëtar i mirë. Gjithë këta generata e këtyne këngëtarve në atë kohë që kanë kënu muzikë zbavitëse populore, më thonë. Gjithë i këmë ndëgju me ondje, e kështu muzikë gjanëri tjetër, Shqip, triksat i këmë ndëgju shumë, edhe i ndëgjaj prapë. Dhe më thonë një muzikë që është shumë e kançme përvesh. Një dërat për me e hi, javën tjetër, kur do që leviz nga Prishtina ose leviz nga Peja, ku me të adhoni atë 3 giga e gjithë muzikë, bendet cilat kanë me të këty në fëmini shumë të hershme në Radio Prishtin, që nuk i kje dëgju një kohë gjatë. Anglisht, muzikë tjetër, rock, rap, që ka të ka pëlqy? Po... Jo, rock s'kom dëgju shumë,
muzikat e leta më kanë pëlqyer më shumë në gjitha gjuhë, domethënë Eros Ramazzotti. Rod Stewart, po, Eros Ramazzotti normalisht. Muzika e këtij zhanrit. Edhe në për diskoteka s'kom shku shumë. Në të vërtetë kom shku, po s'kom kohë në far valtari, që atë s'kom ditë kur më mësu. Për shkak të televizion, ndoshta, ndoshta për shkak se kur del që aty më podium, rol në herë, në shtavis kur kom pas, kom qenë shumë në qef, na po getë t'i ushtru shumë, e si të koqitë. Lëvizje ti të koqitë. Shtu që mu doke vetja pak që sharakave. Nuk... E du valzimin, më pëlqenjë, po mendoj njerë që valzojnë, po kur jashtë zakonisht, kom qef mik... Adin, mi këqyrë. A ishe shku me nëjë kurs tangos? Isha shku. Salca. Jo, un, tango jo, po isha shku mu mësu me valzu, se shumë kom qef. Bra. Shumë kom qef me ditë, sërezisht. E kur që mësu? E kom pas një shok i thesha që bre me mësu, diqysh, po pak si më shef ta din jo me mësu. Kështë i para, me loj të në më shef ta së nga qokën e vetë. Po isha, isha mësu, si që nështë. Të mësu. Jo, e kom fiksim më mësu, kom qef, sinqeresht, me pas ko isha mësu. Kur nuk është duhet. Atin, jo dhe, kom qef, se ekipa tash njeri shkon, tash na e kemi arrit një nivel edhe kur po shkojmë këto takimet e, ndoherë në thrasin në mbramje ku ka, Ne, ja. Po, atin, tash aty po bjen ka njere... Kjec, se vis ti në tavelin. Po, ton qo nasi unë duna me, me improvizu, diska me ikë, disush, e nuk, po, nuk peni vetën mirë. Toni, është ora 5, ki më njësë për, po, për pej. Stërvitje në kom të qaj. Stërvitje në ki në gjasht e zysa po, kështë që po të leo, fajmderi shumë. Fajmderi ka qenë ndërë, knatësi, gjithë shka që ke gjithë ku edhe ke ndo këtë 25 minuta për një. Pas pari për mu, për stafin, po ashtë edhe për shikus që për në ndjekin këtë moment. Falenderit shumë prej shkrimtarit për e pres librin. Po, kisë me. Se librat i du shumë edhe i adhuroj, krejt në zonës t'i kom shti me ledzu. Që ata e ki pa, kur po flasin tash këta në zonës t'e mi në media, krejt flasin rrjatë shumë edhe Shqip edhe Anglisht. Fenomenal janë. Falenderit shumë, milot, falenderit juve. Falenderit për gjitha. Knaqësi për mu. Faleminderit edhe njëherë. E prej këtu, është ku edhe me falenderu njërin nga sponsorët kryesor, e cili...